Dhe do të vazhdojmë me një fitues, ose më mirë me një fituese. Kantautorja e parë shqiptare që spikati në festivalin e fundit të këngës në radio televizion, Shirli Polena së bashku me tre shoqet e saj, Estela Nikollari, Somila Ravoniku dhe Benisa Kaqe. Sot ka ardhur po me këtë këngë apo diçka tjetër? Jo, në këtë spektakël ne me shoqjet e mia kemi ardhur me një këngë tjetër që e kemi incizuar apo sa fat për këtë spektakël. Dhe titulli i këngës është Muzika. Besoj që titulli është i kombinuar thjesht nga dëshira dhe pasioni juaj për muzikën. Atëherë le të ndjekim. Music, fire, music, fire, music.